Më pari, Lir Shaqiri është pyetur nëse ishte dakord me fituesen e edicionit të tretë të Big Brother VIP. Ai cilësoi se dysha e tij e preferuar ishte Juli dhe Romeo, edhe pse do të binte dakord me zgjedhjen e publikut. Ndërsa për Eglën ishte i sigurt se nëse do të ndodheshin në të njëjtën shtëpi do të ishin masakruar. I pyetur në pushime on top për mendimin e tij lidhur me fituesit e edicioneve të tjera, Iliri tha se nuk është dakord me asnjë prej tyre, sepse do që të gjithë jenë nxjerrë në vend të dytë. Ai ironizoi pak sa batutat e famshme të Eglës me Majdanozin, duke thënë se ai është spesdiegës. Duke që një tilë të dëshironte t'i dishte të gjithë dhe të triumfonte sërish. Pra edicionit të shumë përfolur të Big Brother All Stars nuk do t'i thoshte jo.